Mishë të urgjej. Faleminderit për mikpritjen. Mishë të urgjej. Kënaqësia është e imja. Shënësia disa fisht. Spare që takoj përfaqësues të ndëruar të familjeve autoktone bursake. E dyta që ndodhemi mbi themelet e civilizimit lasht, me cilin me drejt krenojnë ju, krenohet Shqipëria, krenohet Shqiptarët si komp. Dhe që është një pikë reference, jo thjesht për Shqiptarët, po për Balkanin dhe për gjithë Mesdheun. Dhe më vjen mirë që jemi në një moment ku dursi do të vendos, dursakët do të vendosin. Unë kam vite që kthehem e rikthehem në këtë qytet dhe në zonat përreth qytetit. Takohem me ju, me bitë tuaj, me bija tuaja. Dhe problemet dhe hallet që kam plakosur Durrësin i njoh shumë mirë. Por përsëri, ky është një moment i veçantë. Për të takuar, për të diskutuar dhe për të nxjerrë pak jo thjesht problemet, por edhe potencialin e jashtëzakonshëm që Durrësi ka dhe zgjidhjet që ne, Partia Demokratike, ekipi ynë, ka formuluar në veçanti për ato problemet cilat godasin drejt për drejt në zemër, janë problemet natyres ekonomike, dhe gjithë e di, gjithë Shqipëria di që për Durrësin janë dy fishuar pas tërmetit dhe pasojave që tërmeti ka lënë qoftë kuptimin e banesave, qoftë kuptimin e ekonomisë, impakti që ka dhënë bashkë me pandeminë tek një nga degët kryesore të ekonomisë dursakëve, që është turizmi, dhe në përgjithësi gjendjen e përgjithshme mendore, psikologjike, stresin që ka shkaktuar tek njerëzit. Sot vim me një kënaqësi të madhe sepse besoj se koha po afrohet me shpejtësi që të përveshin mëngët, siç dinë të përveshin dursakët që janë njerëz punëtor. Po dhe t'i japim zgjidhje këtyre problemeve me një plan serios, të mirë menduar dhe me një ekip përfaqësues të denj, qytetar, por po kështu profesionist, të përkushtuar ndaj fatit të njerëzve, ndaj fatit të familjeve të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë. Ju faleminderit shumë për këtë mundësi. Jemi shumë të privilegjuar që patëm takimin me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Ta që pas kësa ekspozeje, shoqata jonë është një shoqat i ofrim prurëse, e cila ka qëllimit e veta dhe qëllimi kryesori saj, është mbrojtja e vlerëve të qytetit të Durrësit, një qytet që po hiken lavdia nga ditë në ditë, një qytet 3000 vjeçar që ka lavdinë e vetë të pa diskutushme në gjithë Shqipërinë edhe në gjithë rajonin, por kjo lavdi është shkelur me këmbë dhe masakra urbane ka bërë atë që Durrësi sot nuk është më për mendimin tonë, do të thotë gjithë ne jemi këtu, nuk është më ai Durrës si qytet turistik, si qendër e Ballkanit, bile s'po them. Dhe pikërisht për këto, kjo shoqatë është shumë e shqetësuar lidhur me këtë masakër urbane që është bërë këtu, duke filluar që nga Veljera, çfarë përfaqëson Veljera? Veljera përfaqëson hyrjen nga Durrësi, nga që është nga porti, jo nuk shifet më bulevardi dhe gjelbrimi i Durrësit, por çfarë shifet? Shifet një palë hekra dhe sikur ne jemi brenda hekurave të burgosur. Kështu do ta përkthenim ne. Edhe profesori i shpëtimit ka tjetrën anë që Veljera, nëse do t'i ketë velat e hapura, do të thonë që këtu dursakët po hikin drejt perëndimit dhe jo po vinë, se kur hyn ania e ul velat. Dhe kjo do të thotë që hyn njerëzit tu brenda. Simbolika. Simbolika. Por ne po paraqesim këtë simbol që shqiptarët po hikin. Qatë temi tjetër, tora veneciane, po zhytet nga dita në ditë nga punimit që i më bërë aty dhe po i hikën vlera. Me zbulimin arkeologik që i bërë aty, ne mbuluam historin 600 vjeçare të armatimeve që ishin aty, të shpisë princ vidit, pa mërësi se ishe një princ i huj, po ishe i udheqës i kishteti, që i formohi shtetin 1914. E mbuluam dhe aty. E shumë e shumë gjëra tjera për Durrësin,
Mos themi të shi ke zhduke të gjitha kondicioneve urbane, zhduke gjerëbërimit në Durrës dhe betonizimi I plot I qytetit. Si në Durrës, si në plash, duke humbur këtu gjithë ngjyrat e veta që ka ky qytet. Në këtë kuptim, ne kërkojmë partitë demokratike dhe ju në pozicionin e kryeministit të arshëm që të vendormi Durrësin dhe Durrësit kthehet në identitet. Ky është qëllimi kryesor I shoqatës. Sepse qëllimet tjera të vlerësimit të figurave shumë të nderuara të Durrësit, këto I kemi bërë dhe do të vazhdojmë t'i bëjmë për ato që kanë kontribuar në qytetin e Durrësit në fusha të ndryshme të qytetit. Na bën shumë qefi që në krahët ujë është edhe zoti Arlind Boshku, që është nga Durrësakët autokton, në kryetari I PD-s. Edhe familja e tij ka dhënë donacione për shoqatën Durrëse. Këto kisha për thënë lidhur me këtë, tashi se cili nga antarët e kryesisë mund të ketë një diçka për të diskutuar me ju. Faleminderit shumë. Doktoresh? Këtë që tha zoti Abdullah, që në kuadrën e kësaj masakrës urbane që është bërë, në Durrës aktualisht nuk kemi një park të gjelbëruar ku fëmit të lozin, të rrin, apo edhe mosha e tretë të ri në këtë parë që si shka në gjithë vendet e Europës, aktualisht hapësirat urbane janë komplet të okupuara. Nuk ka as më Durrësi as një park, as një hapësirë të gjelbur. Të tëra janë me bare, me restorante dhe nuk ka më ambiente publike të përbashkëta kur njerëzit shkojnë edhe të rinë për qejf të tyre, si thuash, me fëmin për dore në ditë pushimi. Këto ambientet e ne tashmë janë uzurpuar dhe nuk ekzistojnë më. Shpresojmë që do vejë dorë dhe do fillojnë të hapen këto ambjente të përbashkëta parqet në ato vende ku janë okupuar, pasi është absolutisht e domosdoshme për jetën dhe shëndetin e fëmijëve, po dhe gjithë qytetarëve. Aktualisht jetojmë në një qytet kur ne thithim ato ajrin e betonit dhe jo ajrin e ambjenteve gjelbëruara, fatkesisht. Shpresojmë shumë që do bëhet në këto drejtim, pa tjetër nga ana juaj, kjo që ne kërkojmë. Faleminderit, doktor. Jo ne, po qytetarët e Durrësit. Ju falenderoj shumë. Ju falenderit për ardhjen këtu edhe për takimin që bëni me ne dhe shpresojmë që gjërat do shkojnë mirë patjetër. Faleminderit. Kryetar, faleminderit që gjetët kohë me armën ta ku. Është kënaqësia ime. Faleminderit që gjetët ju kohë. Kryesinë e shoqatës Durrësi. Falenderoj edhe nëpërmjet meje, falenderoj edhe qytetarët e Durrësit që s'kishin mundësi me ardhmë. Tashi Durrësi ka shumë probleme se dim që komandohet jo nga socialistët, po nga hajdutnit, të cilët kanë vjell çdo gjë, kanë shpërdorur çdo gjë, kanë shkatërruar çdo gjë. Dhe ne shpresojmë që me ardhmën pushtet Partisë Demokratike me ju kryeministën në krye, shpresojmë që të kemi ndryshime. Për narët e vjetë Durrësak kanë një kërkesë. Të vetë shteti ish-drejtues, jo shteti ligjor. Dhe më thonë se ai me ligj i ka gjithë vjedhjet që ka bo PPP i ka bo me ligjë parlament. Dhe më thonë, ligji nuk është me të drejten. Ne kërkojmë të kthehet shteti së drejtës. Në përmjet këthimi shtetit së drejtës, kërkojmë të ndryshohet ligji I pronave. Ligji I pronave është abuziv. Nuk lejon pronarin me investu, po duhet vinë të hujet të investojnë në përmjet qeverisë, jo në përmjet kontratave me pronarët. Tjetër gjë, përveç pronë. Kërkojmë që të ndryshohet, sepse vendimet e gjykatës morin formën e premë vetëm në përmjet gjykatës nalë, për proceset e pronëve dhe të pronarve. Kërkojmë, si mas procedurës civile, kërkojmë që ligji, dhe më thonë, vendimi do të morin fuqi në gjykatën e apelit, si që është për gjithë vendimet e tjera, si që ka qenë edhe për vendimet e këtimit pronëve. Faleminderit që keni ardhë, juroj sukses. Faleminderit nga zemra. Shpëtimi kodra. Unë do thoja që analistët edhe shtypin për gjësi kapen nga njerë, edhe jo nga njerë, po shpesh me probleme minore. Nërso unë do ta nisja me dy probleme madhore. Dhe që në parlamentin e arshëm, me sugjerimin modestë, më thanë, do doja që të trajtoheshin. E para është dënimi I krimeve të komunizmit. Nëse nuk bëhet ai akoma,
atëherë do të kemi probleme edhe për të kuptuar të sotmen, edhe për të ndërtuar të ardhmen. Dhe për këtë besoj s'ka dyshim. Dhe kemi një profeci dhe një amanet me gjenit, që thotë, kufoma do varros për ndryshe, e për lymje me të thotë, do tjetë katastrofale. Dhe në fakt pëndodhë gjithë kjo rrjedhje intelektuale, kombit, etjere, etjere. Dhe për këtë, përkujtoj prap një karikatur të Bujar Kapëgjiut, bile e falenderova dhe urova atëhere kure pash, kishte bon atë monumentin e Verodës, duke ra, për duke e mbajt këta nostalgikët. Dhe në fakt këtu jemi, akoma këtu jemi, sepse ra diktatura, ra sistemi, për nuk u bë funerali. Dhe mendësia është e që u dhe që vërmëndarin, apo jo? Kështu që në këtë kuptim, akoma mendoj, mund të kemë gabim, këtu jemi. Se të shti ka 20 vjetë për shumë se shemi teatrin e i Rama. U teshë mështetja, energjia e Erion Velijet, që teatri të shemë është mërën e natës. Dhe shemë dy shpenzime, edhe ndërë po aty. Nuk ka vend tjetër për teatr. Kurse piramidën, që mund të bësh atje një teatr modern edhe një bibliotek moderne, atë do ta ruajmë dhe kemi fonde, e kam një gjuvet për Jon Velijen, kemi fonde për atë. Po pse s'pas ke fonde për teatrin ti? Sepse teatri është kujtesë. Dhe këto janë armiqt kujtesës, armiqt të vërtetës, armiqt të historisë. Nuk e duan. Shtete tjera mbahen me monumente edhe më të vogla, edhe më minore. Kurse ne kemi gjithat amfiteatr, kemi një monument tjetër prapë që u bu pallat edhe që ishte i shekullit të dytë para Erson, ndërkohë që amfiteatri i shekullit të dytë mas Erson. Pra 4 shekuj edhe më tepër përpara, një qendër zejtare me gjitha ato parametrat. Edhe është të mërshme, nuk e di. Më falni që u zgjata, faleminderit. Unë e kam shumë të shkurtër. 3 javë na ndajnë nga zgjedhjet dhe duhet fokusohemi për zgjedhje politike. Zgjedhja politike radikale kësaj radhe do të sjellë edhe përmirësimet ekonomike. Është parimi i vjetër. Politika është prej e koncentruar e ekonomisë dhe anasjelltës. Ne vetë bëjmë këtë zgjedhje politike, pastaj zgjedhjet ekonomike, kulturore dhe gjitha do vinë mrapa. Ajo që është për zgjedhja e njerëzve. Pa dash me bo kritika. U shkatru Durrësi. Ama po të kishin qenë njerëz më konsekuent në Këshillin Bashkiak, jo se çfarë do na bëjshin. Do të na njoftojshin përpara, do të sinjalizojshin përpara që kështu po bëhet, do të hapshin planet e tyre. Pra do të ishte një referendum popullor, kujt i pëlqente dhe ku jo. Madje masat që do mërshim do ishin më efikase. Them që në momentin aktual, zgjidhja politike, zgjidhja radikale politike në favor ton do të na sillte jo vetëm pasoja ekonomike, po të gjithë tjerat. Unë si inxhinierë mekanike kam objeksionet e mia, të filloj me trafikun Durrës, me të gjithë elementët që ka trafikun Durrës. Krimi një policie efikase, që jo për zgjidhje në trafikut në vetë vete, po për krimin e psikozës të kënjerëzit, si duhet ecim rrugë, si duhet cilemi rrugë, ky kalon për para se është i forti, dhe duke qenë që është i forti ka dhe këto privilegje, Durrësi mase kishte nevoj për 3-4 senatorë. Kemi 15 prona në Durrës, asë një s'ke në marë. Këtë punë e drejtosha unë, edhe jo vetëm që po vendime skandaloze të gjukatave të rejtë i Durrësit, të apelit të Tiranë, me të mohu edhe vendodhjen e Shenmhillit, me të mohu, dhe thonë, gjëra të pa imaginushme, të cilë e fisi im nuk më beson të mu, se thonë, që thotë kë? Me gjithë unë i kam drejtuar gjitha gjyqet e tjere tjere në emër të 32 familjeve, se nuk jam vetëm unë. Kemi arrit një moment që i kërkuam ndihmë kontrollit lartë i shtetit. Tash e kam probleme ke kontrolli lartë i shtetit. Ky institucion kaq i mirë, është i pavarur. Faktikisht, është i pavarur vetëm me auditime që bën kontrole, por nuk ka forcë. Forcën e këtij duhet ta zbatojë qeveria. Tash ti, prona është e shenjtë. Për para, kjo botë është kryu jeta njëriu dhe është e para, dhe e dyta është prona. Këto e në të lidho njëra me tjetër. Nuk mund t'ja heki shpronën tjetër, si ja ka heki jetër. Unë dhe gjithë pëse po flasë kajtë qiltër. Duhet që
e ardhmja e Shqipërisë duhet të ndryshojë komplet. Unë nuk them që ju të bëni përmbysje totale, sepse do të jetë shumë e vështirë, po që ka mundësi që të kompensoni pronarët me lloj-lloj mënyrash. Ka po Shqipëria është e pasur. Shqipëria ka, Zotin e ka dhënë të gjitha. Po jo t'ja japim të bim nga Bangladeshi apo nga Pakistani 500 mijë vet. Është kulmi më. Kryetar, mirë se keni ardhur. Faleminderit që po na dëgjoni me vëmendje për problemet që ka shoqata Durrës dhe qytetëria Durrësake, por për mendimin tim tonë një fazë tjetër. Faza e parë është që ne Partia Demokratike e Forcat e Djallë duhet të fitojë zgjedhjet. Se por nuk patëm fitore, këto probleme nuk zgjidhen me rilindjen që është në fuqi. Prandaj. Para se t'ja jap fjalën zotit kryetar, e para herë ky takim bëhet një ditë shumë signifikative, sot është dita e ringjalljes Krishtit. Dhe më thonë, dita edhe e ringjalljes së shpresave tona për fitoren e datës 25 prill. Besoj se jemi në rregull. Ana tjetër, duke qenë dhe kryetari i shoqatës së invalidëve, është një shtres shumë e madhe që janë mbi 2500 invalid të punës, që nuk kërkojnë gjë tepër, por kërkojnë vetëm zbatimin e ligjit për transportin publik, të cilët duhet të hypin në autobusat urban pa pagesë. Dhe ka 7 muaj Durrësi, në ndryshim nga gjithë qytetet e tjera, që bëhet një luftë e madhe nga bëj luftë duke e çuar gjithë institucioneve. Janë dy probleme madhore që duhet të zgjidhin për invalidët. Dhe një shtesë tjetër që kanë invalidët, që me 3 tetor në ditën e nërkombëtarit invalidëve të vitit të 2013 kur e mori pushtetin, i premtoi invalidët për të rritur atë këndima sociale nga 3.000 lekë të reja në 4.000 lekë të reja. Një rren që e stë zgjatur për 8 vjetë, në kohë që vetë presidenti Abdullah Muri i ka qurë dhe një shkres. Ku? Për ne kjo ndimë sociale është 25 euro, kur Macedonia e ka 94 euro dhe Malizia e ka 97 euro. Dhe u thënë asë i krasohme me te, edhe këte 25 euro duke boni asë 35. 8 vjetë duke gënjërë për këtë punë. Por është i shtresë shumë vulnerabële e cita dorën për krahen e vetë, sepse e një sasi shumë e madhe. Për ne do t'ju lutesh të ashtim ma jo në rolin e kryetarit Partisë Demokratike, po duke ju përcjellë si kryeministri i vendit, që të rregulloni edhe problemin lidhje me invalidët që është shtresa më vulnerabël e shoqërisë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit zoti kryetar për ardhjen tuaj këtu. Unë desha të shtroj shumë shkurt prioritetet që ka qyteti Durrësit. Do t'ju lutesha ta konsideroni qytet prioritar 20 shekuj kryeqytet i Shqipërisë. Nuk ka ujë të pishëm 24 orë, është problem i jashtëzakonshëm, sidomos kur vjen vera. Mund të kemi gjysëm ore ujë për gjithë qytetin. Ujë vjen i ndotur dhe na kushton shumë shtrejt, e para. E dyta, Durrësi nuk ka bashki, nuk ka kryetar bashkie. Pra nuk përfaqësohen gjithë forcat politike në këshillin bashkiak. Është emergjente, mbas zgjedhjeve të përgjithshme të bëhen zgjedhjet lokale, të paktën në Durrës. E treta, nuk ka një plan urbanistik. Durrësi është një qytet me rrugë të kufizuara. Prandaj është emergjente të bëhet një studim ku do ketë rrugë të reja, rrugë paralele. Osto, se mund të prishen dhe banesa dhe mund të ketë dhe në një paknajsi. Po në fundit kjo mund të zgjidhet me një referendum. Vetëm ashtu mund t'ja dalim ban. Ka i deshat ju them. Edhe njëherë insistoj, ju lutem Durrësin ta keni prioritet. Shumë faleminderit që më dëgjuat. Është kënaqësi ky takim me kryesinë e shoqatës Durrësi Autokton. Kam patur rastin takojmë dhe herë tjetër. Ne këtu jemi të rrethuar nga histori 2700 vjeçare, kryetar. Është sim Durrësi, është simboli i zhvillimit urban dhe është një nga pak qytetet në historinë e Mesdheut që ku është themeluar jetohet sot e kësaj dite. Po personalisht është një nder dhe kënaqësi ta dëgjoj qytetarinë e Durrësit, përfaqësuesit e qytetarisë Durrësit, të shprehin shqetësimet e tyre, por po kështu kërkojnë zgjidhje nga Partia Demokratike dhe nga unë. Sepse kjo tregon që
Durrësit dhe Durrësakët kanë pritshmëri legjitime nga qeverisja e ardhshme. Në fakt, zgjedhjet e 25 prillit që po afrohen me shpejtësi nuk janë dhe nuk bëhen për një individ, nuk bëhen për mua apo për deputetët tanë. Bëhen për njerëzit, bëhen për të zgjidhur hallet dhe problemet e akumuluara gjatë këtyre viteve. Ju e thatë fare mirë kur përmendët çështjen e personave me aftësitë kufizuara. Që këto 8 vite, jo vetëm që nuk kanë marrë asnjë ndihmë, por vendet e tjera kanë ecur përpara, kanë mundësuar një ndihmë 2 fish, 3 fish, krahasuar me ata që me atë ndihmë që merr një person me aftësitë kufizuara në Shqipëri. Dhe në fakt, edhe ato drejtat garantuara me ligj, siç është çështja e transportit publik, nuk zbatohen. Siç kanë ngecur në vend numëror për 8 vite, fatet dhe drejtat e personave me aftësitë kufizuar, ashtu kanë ngecur gjithçka në këtë vend. Sepse gjatë këtyre 8 viteve kanë dominuar interesat e një grupi njerëzish. Ju morët shembullin e Velierës dhe that problematikat e ndryshme që simbolizon ajo, që nga mungesa totale e respektit për trashëgiminë historike dhe kulturore të kësaj kryeqendre të Ballkanit dhe të Mesdhehut, që është një krim në vetvete. Tek simbolika e gabuar e largimit, ku në fakt çdo qytet, në veçanti qytetet port, që kanë luajtur dhe luajnë një rol të rëndësishëm në ekonominë e vendeve të tyre, përpiqen të japin mesazhin e kundërt, atë të magnetit. Dhe në fakt Durrësi ka qenë dhe mbetet zilia e fqinjve tanë. Ata e kanë ndërruar në shekuj Durrësin. Kanë bërë luftra për ta pushtuar Durrësin, për ta mbajtur Durrësin. Ndërsa ne, në shekullin e 21, i vendosim mu në zemër një simbol i cili për fat keq tregon atë të vetme në arritjet këtyre 8 viteve që është largimi masiv nga Durrësi dhe nga Shqipëria i shqiptarëve dhe në veçanti i rinisë. 25 prilli është dita ku shqiptarët me votën e tyre kanë në dorë të nisin një rrugë tjetër, një rrugë të re, një rrugë shpresë për zgjidhur pikërisht këto probleme. A do të vazhdojmë të vuajmë papunësinë masive që është shkaku kryesor i varfërisë dhe i largimit, apo do të fillojmë zgjidhjen e këtij problemi? Dhe zgjidhja e këtij problemi në qytetin e Durrësit kalon nga vënia në funksion e potencialeve të jashtëzakonshme që Durrësi ka. Po këto potenciale nuk mund të varrosen, as të betonohen, siç dha ju shembujt e gjetjes së arsenalit venecian, apo të problemit të kullës e cila po zhytet, apo edhe problemin e amfiteatrit. Dhe as nuk mund zgjidhen me premtime që bëjnë gjithmonë prak fushatash dhe pastaj braktisen. Në prak fushatës kaluar u premtuan kulla 40-50 katëshe në Tiranë me investime nga Arabia. Asgjë nuk ndodhi. Tani premtohet tjetërsimi portit Durrësit, pa pikë transparence, pa pikë konsultimi. Respekti për pronën, respekti për djersën, për krenarinë e gjeneratave të tëra të familjeve durrësake, respekti për trashëgimin kulturore dhe një plan i mirë menduar, urbanistik dhe turistik, janë në themel të zhvillimit Durrësit të ardhshëm. Janë themel të angazhimeve tona, kafshi qytetarëve Durrësit dhe ekonomisë Durrësit. Ka një lajm të mirë në gjithë këto lajme të këqija, që me gjithë kaos, me gjithë mungesë totale konsiderate për trashëgiminë kulturore, me gjithë mbërthimin e vendimmarrjes nga një grusht bandash që gjithë Shqipëria e di siç e di Durrësi, që për 10 vite çdo vendim, nga vendimet më të mëdha deri tek vendimet më të vogla janë bërë, janë firmosur me dorën e bandave dhe simbolizohen nga ai që sot është në listën e zezë Departamentit të Shtetit, dhe pavarësisht për kësaj, Dako vazhdon të jetë në nënhije, bashkë me Çelën, vazhdojnë të jenë dora e djathtë e Edi Ramës në Durrës. A janë këta njerëzit që pas 8 vitesh shkatërrim të ekonomisë Durrësit, të trashëgimisë kulturore Durrësit, të pronave të durrësakëve,
A janë këta që meritojnë edhe 4 vjetë tjerë? A kanë këta zgjidhje për qytetarët e Durrësit? Sigurisht që jo. Pavarësisht se e kam parë, kryeministri Nikjet vi këtu, pa pushim, faktikisht nuk ka dhënë asnjë llogari për 8 vite me radhë se çfarë ka bërë për këtë qytet. Çfarë i ofroi qytetarëve të Durrësit? Çfarë i ofroi banorëve të Durrësit këto 8 vite? Çfarë premtimesh mbajti? Sa vende pune hapi? Si u sol me trashëgimin kulturor? Çfarë bëri për hapësirat urbane? Që nga hapësirat për fëmijët që preku dhe doktoresha, e deri tek hapësirat e tjera, çfarë bëri për Universitetin e Durrësit, të cilin ne e themeluam dhe që sot duhet ishte një qendër rajonale, jo thjesht kombëtare, e përgatitjes së kuadrove? Asgjë. Dhe mungesë të bilancit, si dhe të vërdall, duke përdorur një fjalor të padenjë, që qytetarët e Durrësit e din fare mirë, që është shenjë e mungesës totale të konsideratës, dhe është e vetmja gjë që ditë bëj për të shmangur pyetjen e thjeshtë që është në majën e gjuhës së çdo dursaku. Çfarë bëre për ne 8 vite, o zotri, që vjen kërkon prapë votën për një mandat tjetër? Ndaj edhe thirrja ime ndaj jush është fare e thjeshtë. Ndaj jush të qytetarisë dursake, mbylljeni derën. Vjen troket herë tretë, pasi s'ka bërë asgjë dy herët e para, pasi ka gënyer, pasi ka grabitur dhe ka lejuar grabitjen masive të pasurive të dursakëve, pasi ja ka dorëzuar Durrësin bandave, vjen dhe troket për herë tretë. Mbylljeni derën. Tani është momenti për të thënë bollë. Tani është momenti për të na besuar ne. Për të besuar në ndryshimit. Nuk ka ndryshim. Pa larguar shkaktarët e kësaj fatkeqësie ekonomike, sociale dhe psikologjike për Durrësin dhe për gjithë shqiptarët. Nuk ka ndryshim pa larguar Edi Ramën. Ajo që duhet bëjmë është që mos të lëmë asnjë dursake dhe dursak pa votuar. Të dalim masivisht, sepse ndryshimi vjen përmes votës dhe përmes kutis së votimit. Dhe ky ndryshim për ne do të thotë s'pari të korrigjojmë këto gabime të tmerrshme që në bazë faktikisht kanë afera korruptive, dhe të vëmë një moratorium dhe më pas një plan të qartë për të mbrojtur dhe nxjerrë në pah pasuritë thesaret e trashëgimisë kulturore. Së dyti, të zbatojmë ligjin dhe të garantojmë nderimin dhe respektimin dhe shenjtërinë e pronës private dhe përdorimin apo zhvillimin e saj vetëm në dobi dhe në funksion të pronarëve të ligjshëm, duke zhbërë si fillim ligjin e shpronësimit të dytë, që është një angazhim që ne kemi marrë edhe para shoqatave të pronarëve. Së treti, të çlirojmë nga vargonjt me cilat është lidhur çdo potencial zhvillimi i Durrës, nga universiteti, i cili me planin ton dhe në bashkëpunim me universitetet europiane, Komisionin Europian, do të kthehet në një qendër mesdhetare të kualifikimit të rinisë dursake dhe të rinisë së Shqipërisë në profesione të cilat përshtaten me kërkesën e madhe të një tregu dinamik pune në Europë, por që këto profesionet i ushtrojnë këtu, qofshin këto në fushën e inxhinierive, apo në fushën e turizmit, apo në fushën e informatikës. Në raport me shtresat nevojë, angazhimet tona janë të qarta. Ato probleme që ushtruat unë kam diskutuar me përfaqësuesit ju përmendët, dhe kemi rënë dakord në parim edhe për një marrëveshje kuadër që do të përbëj bazën e marrëdhënies me respekt ndërsjellët, me dialog dhe me një vendimarrje transparente që do të burojë gjithmonë përmes konsultimit me personat me aftësi të kufizuar. Po të njëjtën gjë do të bëjmë për ndihmën ekonomike, dyfishimi i cilës është një nga angazhimet e menjëhershme të cilat do të vëmë në zbatim, sepse Durrësi dhe gjithë Shqipëria për fat keq gjatë këtyre 8 viteve ka njohur një rritje të numrit familjeve që janë nevojë ekonomike. Por mbi të gjitha, për ne është e rëndësishme të vëmë në lëvizje zinxhirin e ekonomisë, ingranazhet ekonomike. Dhe këtu Durrësi ka nevojë për vëmendje të menjëhershme, ka nevojë për fonde. Jo thjesht për të sprapsur pasojat e tërmetit, për ta bërë rindërtimin realitet, duke vënë interesat e dëmtuarve
dhe të ekonomisë dursaket parat, jo të mbushim xhepat e disa kontraktorëve, e disa kompanive fantazëm që në fakt janë pushtetarët që fshihen pas tyre. Ne kemi kaluar situata dhe kemi plotësuar pritshmëri në dukje të papundur atëherë, siç ka qenë lëvizja e lirë. Sot gjendemi përballë dy zgjedhjeve. Të vazhdojmë 8 vite me një qeveri që dështoi të heste një hap përpara ndërtim të tillë dhe që tregon edhe një herë që ai s'ka përgjigje ndaj pyetjes thjesht çdo shqiptari. Kishte 8 vjet më shumë pushtet se çdo kush tjetër në Shqipëri që nga koha e Enver Hoxhës. Çfarë bëre me këtë pushtet? Si është Durrësi sot pas 8 vjetësh? Apo ecën drejtimin e dur, ekonomia e Durrësit, mirëqenia e dursakëve? Se në fund fundit debati politik këtë qëllim ka. Zgjedhjet janë një festë demokracisë ku qytetarët vendosin. Pasi ai që ka qeverisur jep llogari se çfarë ka bër vitet e qeverisjes, në veçantë në raport me premtimet që ka marrë, është ai ekipin ton për Partinë Demokratike, për koalicionin ton. Sepse shqiptarët janë zhgënjur këto 8 vite. Janë lënë balt këto 8 vite dhe kanë humbur besimin. Dhe betejë e parë është të rikthejmë besimin. Besimin tek Durrësi si një qendër e fuqishme e zhvillimit ekonomik në të nesërmen, si një shembull i harmonizimit të zhvillimeve, por dhe mbrojtjes së kulturës, trashëgimisë kulturore dhe historike, dhe si një shembull i mësimit nga gabimet që mund të kenë bërë në të kaluarën, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në rajon. Dhe dua t'ju a them që me këto fjalë që ju drejtohem sot, me janë drejtuar socialist të thjesht dhe drejtues apo ish-drejtues të lartë Partisë Socialiste këtu nga Durrësi, që më kanë thënë ne nuk e gjejmë më veten atë parti. Ne jemi të majtë familjarisht në kuptimin e historisë familjare, ne kemi qenë të kundërshtarët tuaj politik, por ne nuk e gjejmë më veten në një parti ku sa do që të kontribosh, nuk prodhon dot mira për komunitetin. Dhe nuk bën dot përpara për të marrë përgjegjësi, sepse nga do që të kthehesh, janë vangjush dakot dhe bandat e Durrësit. Nga do që të kthehesh, është një kryeministër arrogant që për Durrësin ka vetëm shpërfillje, cinizëm dhe jo zgjidhje. Dhe kjo që them është një realitet i kësaj jave. Hierark, socialist. Nuk i kam kërkuar unë, më kanë kërkuar ata. Për të më thënë, që nuk e mendonim, që do vinte dita, trokistim në derën tënde, dhe të thonim se e vetmja shpresë për ndryshim është Partia Demokratike, dhe se me 25 prill edhe ne si socialist, do të bashkohemi me vëllezërit dhe motrat tona dursake, për të votuar për Partinë Demokratike, sepse është e vetmja shpresë për ndryshim. Nuk ka shpresë tjetër për ndryshim. Pa diskutim, kjo nga njëra anë më gëzon, por dhe më ngarkon me një përgjegjësi të jashtëzakonshme, mua dhe kolegët e mi. Është një përgjegjësi tepër e madhe, që në një moment të tillë të kesh pritshmëritë, entuziazmin dhe besimin jo vetëm të mbështetësve tanë tradicional, ndër cilën qytetaria Durrësit ka spiratur gjithmonë, pronarët, përndjekurit, qytetarët e vjetër Durrësit, profesionistët, si përmarja, biznesi vogël, si përmarja prodhuse, që e kam vizituar 10 herë dhe që është e zhytur deri këtu në borxhe, në arbitraritet, në arrogancë, por të kesh po kështu edhe shpresën dhe mbështetjen e një pjesë të rëndësishme të kundërshtarëve tanë politik. Ndaj duke qenë që ju përfaqësoni si kryesi e shoqatës Durrësit, të gjithë dursakët, pa dallim me politike, gjej rastin në përmbyllje të këtij takimi shumë miqësor, t'ju garantoj ju, gjithë ata që ju përfaqësoni, por dhe kundërshtarët tanë politik, socialistët e thjesht dursak, të cilët ndjehen të braktisur, ndjehen të çoroditur, ndjehen të pashpresë, e t'ju them se 25 prill do të jetë një ditë ndryshimi dhe për ta. Ne do ta thyejmë rrethin vicios
vjen një pal, spastron palën tjetër dhe pushteti përdoret vetëm për interesat e një grushti njerëzish. Kryesorja e ndryshimit që do të vijë me 25 prill është një qeveri që do të punojë për gjithë shqiptarët. Dhe në kuptimin e Durrësit, një qeveri dhe një ekip që do të punojë për gjithë durrësakët, pavarësisht prej bindjeve politike, do të punojë me ndershmëri, do të punojë me integritet, do të punojë me profesionalizëm dhe do të japë Durrësit vendin që meriton në ekonominë kombëtare dhe durrësakëve shanset që meritojnë, se mundësit dhe shanset është vetëmja gjë që durrësakët kërkojnë. E kam provuar dhe në kohë diktaturës, se janë njerëz punëtor, njerëz inovator, njerëz të cilët dinë të çajnë në vështirësi të pa të kalueshme, e jo më nesër me një qeveri të cilën nuk do ta kenë kundër, por do ta kenë krah në çdo aspekt, me taksat e ulta, me uljen e çmimit të karburantit, me fashën e energjisë, si për të pamundurit, ashtu edhe për industrinë prodhuese, me fokusin dhe theksin tek aspektet strategjike, ekonomike të portit Durrësit dhe të qytetit Durrësit, dhe po kështu me një mbështetje të drejtë për drejtë për rinin durrësake në veçanti dhe Universitetin e Durrësit, që të kthehet në një qendër ekselence të trajnimit profesional dhe të hapjes së vendeve të punës në bashkëpunim me investitorët e huaj. Këto janë prioritetet tona, mund të rini me orë tëra për diskutuar çdo sektor në veçanti, po të jemi të sigurt që për ne 25 prilli është fillimi e një rrugë të gjatë, të mbushur me sfida, por dhe me oportunitete, dhe këtu mirëpresim dhe kërkojmë ndihmën tuaj, mbështetjen tuaj, duke ju siguruar që ne nuk do t'i fshihemi zotimeve dhe angazhimeve që marrim para jush. Se këto nuk janë premtime elektorale, por janë pjesë e një plani pune të hartuar prej kohësh me specialistët më të zotë vendit. Por siç kam ardhur dhe siç më keni mirëpritur si qytet dhe si bashki gjatë gjithë këtyre viteve për qarë bashku hallet, nuk do t'ju fshihem, po kështu do të vi për diskutuar progresit me planet, me projektet, me vendimet, të cilat nuk do të merren në fshehtësi, nuk do të merren pa transparencë, nuk do të merren për të favorizuar një grusht njerëzish që e paguajnë gjithë durrësakët apo gjithë shqiptarët, si ajo fatura e beketit për 110 milionë eurosh, por do të merren në konsultim me ju, do të merren në kushte të transparencës dhe vendimet më të rëndësishme, të cilat kanë të bëjnë jo vetëm me ne, por edhe me brezat e arshëm, do të merrem ashtu siç e keni kërkuar, me referendume lokale në mënyrë që të gjithë qytetarët kenë mundësi të thonë mendimin e tyre për këto vendime të rëndësishme për të ardhmen tonë. Edhe njëherë ju falenderoj nga zemra për këtë mundësi. Ju falenderojmë dhe ne ju pritëm si kryetari i Partisë Demokratike, po ju përcjellim si kryeminist i vendit. Faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë.